Dyet e famshëm përdorin vajin e trëndafilit sepse shohin rezultate të mahnitshme në lëkurën e tyre. Është një nga përbërësit më të famshëm që lufton njollat, dehidratimin dhe shenjat e tjera të plakjes. Kjo është arsyeja pse përdoret shpesh në produktet e kujdesit të fytyrës, siç janë kremrat dhe serumet. Ky vaj është jashtëzakonisht i pasur me antioksidant, acide yndyrore dhe vitamin C. Përveç kësaj, fal beta-karotenit dhe vitaminës C, përmirëson elasticitetin dhe jep shkëlqim dhe butësi lëkurës. Në planin afatgjat, zvoglon shfaqjen e vijave të imta dhe rrudhave, por edhe ndryshimet e pigmentit të saj. Veprimi i tij anti-inflamator lehtëson lëkurën e dëmtuar nga dielli dhe të dehidratuar.